Ka ardhë një herë një njeri edhe ja ka nisë me u falë në prezencë të Rasulit alejhi selam. Edhe kur e ka fillu faljen e tina, këtu ku e thojnë ana subhanek Allahumma, në vend subhaneke e ka thonë një dua tjetër, është jashtëzakonisht e lehtë, e dinë shumica e muslimanëve. Por ata edhe po du me përmen edhe me thonë sot, ka thonë ky burri i cili është falë, ka thonë Allahu Akbar kebira, walhamdulillahi kethira, wa subhanallahi bukraten wa asila. Masanina ka thonë Rasuli a.s. ka thonë, kush e tha këta? Kush e tha këtë lutje? Ka thonë, ky sahabiu ka thonë, unë ja Rasulullah, kur u fala e thash. Ka thonë Muhammedi a.s. u habita me këtë dua, që e the, për shkak se u hapën dyert e qiellit për këtë dua, për këtë lutje që e the. Ka thonë djali Omerit, radiallahu anhu, ka thonë nuk e kum lanë këtë dua, asnjëherë prej që e kum ni, këta prej Rasulit alejhi selam. Domethonë, Aty ku thu Subhanak Allahumma wa bihamdike wa tabaraka ismuke, në vend kësajna e thu këto që e tham tash, ose e thu veç këto, ose i thu të dyjat, ose e thu herë këto, herë këto, që është edhe ma herë me lejen e Allahut Azza wa Jall, e lusëm Allahun Azza wa Jall me jau lehtësu, edhe një herë për fund po e përsëris, Allahu Akbar kebira, walhamdu lillahi kethira, wa subhanallahi bukraten wa asile. Allahu Azza wa Jall ua lehtësoftë me thanë mirë drejt.